pas një sinjali pozitiv sezonin e kaluar, bashkia në Brevo për femra duke se këtë sezon të ri sportivit do tjetë krejtë ndryshe me një performansë e cila pritë të jetë edhe në nivellet e pretendentes për titull. Kjo e trajneri i skuadrës shkodrane Besnik Lisha. Profesor, si duket atmosfera në skuadrë përgatitjet e cilat, me shfarë kemi vendrën nuk janë ndalur edhe gjatë periudhës verore? Na kena vazhdu qysh mas përfundimit të kampionatit, kena vazhdu me bas të vidje, dyher në ditë, me një pjesë vajzave, se kuptohet puna vers vazhdimisht, dikush shkon plazh, dikush vjen, por me gjitha të bazën e ekipit e kena vazhdu vazhdimisht. Sot është dita pa që komplet si ekip e kena oficiale, që kena dyher në ditë të vidje, bajmë palestër, dyher njavë, bajmë tejher njavë, bajmë atletik, edhe seancën kryesore mësnej e bajmë mazdite me tana vajzat. Para dite bajmë edhe i fije kontrol topit, mas përgatitjes fizike edhe kështu me pas një kombinim, se kena shumë nevojë, janë vajzat të reja, kena shumë nevojë të përgatitje fizike me këta vajzat. Qashtë kontakteve dhe bisedeve me presidentin e shoqatës e volejbollit të Vllaznisë për femra, për janë zekja, a i shfaqet optimiste për këtë sezon, pra duke që kemi do të kemi një vazhdim pretendente. Besnik Lisha vetë është i ti mendimi? Absolutisht që jena pretendenta, nuk ka volejbolli, nuk ka barazim, ka vetëm fitore. Edhe vazhdimisht kur përgatitna me fitu neshin, me gjitha të pas edhe tre lojtarë të huja, dy bielorusë e ruse të ekipit që janë lojtarë me cilësi të naltë, edhe jam shumë i sigurt që kanë me bo ekipin pretendim të skuadrat më të mira të kampionatit. Kam shumë shpresa të ekipi, kena vajzat të reja, si të thashë që shëllim, vazhdoj me bo së vitje, edhe kena me arrit rezultate shumë të mira. Ju thua tre lojtarë të huja, por e para është ka mbritur? E para pasusja ka mbrit, është i pasusja një vetë sot. Për herë të parë mram ka mbrit. Javën tjetër vjen një tjetër, një diagonalist e pasit. Mas dy javësh vjen lojtari 4-shit që e kam pas edhe atë lojtari e njëfë, si shfar lojtari tash. Por për këta dyja jam shumë kurioz, i kam pa në për video, por është nëjshë me e pa në video, nëjshë me e pa dal vivo këtë, ta shohim të si ban, edhe jam shumë kurioz këta dy lojtare me pas qarë qëfar nivellit kanë këtë. Edhe është shumë rëndësishme se këta lojtare që shumë edhe nivellin e ekipit, është gjysa ekipit, normalisht. Mendoni që me këto tre përforcime të huaja, skuadra do të jetë e kompletuar? Është e kompletuar, në absolute është e kompletuar te pjesa këtyre të huaja nuk bëhet fjalë. Por, si ta thash, kena lojtare 16 vjeqe, 17 vjeqe, që nuk kanë lujt në nivellet e nalta, po thojmë, të Shqipnis. Besoj që kena me arrit, besoj që kena me pas një skuadrë shumë fortë, si me. Përshdo, o të shka tjetër, sepse në vazhdimisht dhe sezon skuadrë të lojtare me dorë kanë pasur edhe eksote, largime. Nga skuadra ju është larguar një pasuese me emër si Kiri. Ja, nuk ka pasu se Kiri është libero. Është libero. Kur fillohet e bat markata, nga që tanë lojtare që kjojnë me pa atë interesat e tyne. Normalisht janë shumë lojtare që kanë ardhë në shkodër edhe kanë ikë prapë. Për i shkodër që kanë ardhë kanë pytë, nuk i kuptej. Në pëtanë dajte, nuk i kuptej sepse këta lojtare janë pagu shumë mirë në shkodër edhe ka në asteroidis. Me gjitha të e, këta janë zjedhët e tyne, që i bajnë se cili banë zjedhët e tyne, si që kam ba dhe unë, dhe i respektoj zjedhët e këtyre lojtarëve. Por, sa për djeni, kena një liber spektakel. Nuk ka me kenë problem, nuk ka më një problemi i stelës. Që të tjetë, pa? Laura Volciti, që është liber. Do të kisha dash, ta kisha pasë dhe stelën, por s'ka rëndësi. Nuk ka rëndësi që kena lojtarë tjera në kipë. Profesor, faleminderit dhe sukses. Shumë faleminderit.